Mirë më në gjesi. Mirë gjesi, keka. Qa kemi tre sot? Sot e kemi në studion e sytë shtatë kandidatën për kryetare të Prishtinës, kandidatën e vetë me femër, ka qusha e shari. Ne do të flasim për kandidaturën e saj, për postin e kryetarës dhe për fushatën që e bën ajo në Prishtinë. Përshëndetje, zonja, jashari. Përshëndetje. Filmi është duat ju pysë, keni vendosë që të kandidanti për postën e kërëtare së Prishtinë? Po pse kom vendosë? Ka që një propozim degës, nuk kom shumë a do të kandidomë, po jo, po me njerë kom kandidaturën, sepse i kom disa arsy. Unë jam Prishtinë me dekada, dhe të gjithë kohën këtu e kom kalu, pos kohën e studimit edhe 5 vjetë në pas martesis në Ferizaj. Këtu kom kryu edhe shkullën e mesme, jo më kandidu edhe përshka kasoj, jo vetëm që më qytetare, po e kom prijetu të gjitha kohët e zhvillimit të Prishtinës, edhe para luftës edhe pas luftës, po edhe në kohën e ishë Jugoslavise dhe e di zhvillimit e njëfë mirë Prishtinën dhe përsho që mujë me dhonë kontributin. Asyre tjetër është se une me profesion jam inxinjerë dërtimit. E, kom fillu mu brengos për mënyrën e zbatimit planit urbanistik, administrata, komunale, institucionet nuk veprojnë krahas kërkesëve qytetarëve, se në Prishtin e kemi i numrin e banorve diteve të punës shumë të dendur, a nuk administrata nuk është mjaftushme dhe nuk është profesionale për të bërë më shumë një qytet ma të organizuar, një qytet për të mire në qytetarve, edhe sa është ma si kam qatë mundësi, pse mos me pranu. Nuk e shro vetën që nuk muj, ani që i kom do vjetë, po edhe provojat të provoja politikët të cilën e kam, besoj që më dikmon shumë që avse mi për të besimit. Ju jeni femra vetë me kandidatin në Prishtin, sva so më ndoni se është përmirësumë base përfajcimi femrave në institucionet në ndryshme? E, mos me pas qenë ligji për barazin gjinore, ku është obligative 30% kandidatit me qenë femra, ose e kundërtan, që ose në shumë femra atërre duhet 30% edhe moshkullë me qenë. Du me thonë, është ligji për barazin gjinore, me siguri kë kishë qenë numri shumë maj vogël gravet për, përfshirë në institucionit, qoftë oftë kuvend ose në institucionit tjera, Në krasim me region, na nuk muj mu sa për përfasimi në, në qeveri, e kemi edhe kryetarën shtetit femër, Bilem, kanë theksu graj regioni që ju keni arritë shumë. Tjetër është kvaliteti, tjetër është mundësia grave me deportusi gratë vyshme, dishme, se ka njerë është problem deportimit, po, mendoj se ky legj ka do një mundësit pjesmarjes grave. Ju kandidoni nga partia social-demokrate, sa ka unë partia juaj medallin e qekutë? Sho ka humbë, nuk, në me kohë kemi mendu, kemi orë në situatë që keni një gjestë papritur, por më mendoj që nuk kemi hup fare prej medaljen e ti, se njëherë, pas luftës, ku kom qenë suedi, më kanë sugjeru që partin shqyqoni me orë njerëz edhe me mojtë partin, vetëm ata që e dojnë partin. E jemi bashkë në situatë me vërtetu që njerëz që vinë për shkak intereseve ose do të tjera, nuk mujnë me qindru, a në parti kemi metë një struktur njerëzve prej themelimi, du me thonë që njështë të tri vjetë, tjetër është fuqia partisë në këtë kohë pas luftes edhe mundësia veprimit, mundësia të ipet besim partis, por si parti mendoj se jemi shumë stabil, do të tregojmë në të armën qovë se në ipet besimi që jemi parti cilja kar një numër kuadre që kishin dhonë shumë për partin, për këtë pushtet, a na pushtetin nuk e shumë i si pushtet për me sundu, po pushtet ku kishme bo një partneritet me qytetarë dhe problemet të kishme zgjidhë bashkë. Me ndoni Tante... se pushtetje aktual së ndonë? Eh, o, oh, shumë, shumë. Edhe nivelin lokal, edhe nivelin qëndror. Qështë së ndonë? Qështë nuk nuk shihet se eh, parate eh, parat e budgetit konsiderohen si tyre, edhe, edhe i gjujnë si, si për këtë komunë 80 milion, për këtë komunë 100 milion, edhe ajo, ajo kur kune në meni shtetë organizum, civilizum, demokratik nuk bojë të pushatën këtë mënyrë. Na nuk ishme bë, as nuk të bojë më të. Po si e kandidaturën e qekot për kërëtar nga partijet demokratike e Kosovës? Jo, nuk, na nuk kemi vlerësu, as nuk do të vlerësojme. Jo, është që është e partijë, sa i ka kalu atje. A drejt e tyre, nuk mirëm e ta, nuk mirëm, nuk mirëm. Unë dhe të shqyqoj ku mujmë na me më pozicionu edhe sa ma shumë me, me hin ku vend me këshiltarë tonë. Kush jenë këta këshiltarë? Këshiltarë tonë jonë njëzë për opinion të njohur. Kemi pas kujdesën për strukturën e këshiltarëve e kemi përfshi tu fillu prej njezë, me nevojat të veçanta. Nësi parti nuk do të vizitojmë asë shqoqatën me Sidrom Down, asë nuk e vizitojmë hendikosin, se na ata e kemi në kuadrë të listës. E kemi dy prej uh, hendikosit edhe mendojmë se duhet ajo strukturë me votu për ta edhe me pas përfajshusë në kuvend, edhe ata vetë edhe të me një vetën që janë barabartë me tjerë, edhe plus problemet që gjëllët kanë, janë ofër e, mi zgjidhë edhe mi insistu për nevojat e tyre. E, për, e, edhe kemi rininë, sa për grojën pak ma te për se 30%, do me thonë të partia sociodemokrate për fasimi i gruës farën, asë nuk ka qenë prej themilimit problem, asë tani. Ne kemi edhe kryetore e rejë, Unë jam aty si prejtë e millimit, na është do dikush po thotë edhe shtylla e partis, po e kemi kuadrët e reja edhe besoj që në tarman ndryshat. E përmend të personat me nevojat veçanta, ne kemi parë shumë parti që gjatë kësaj fushate kanë shkuar të vizitohen shumë shoshata për të personave me nevojat veçanta. Si i vlerësoni ose si i konsideroni këto veprime që vetëm gjatë fushatës vizitohen Unë kjo kategorien jetër? Unë me ndonë se veprimi kështjëllë nuk nuk është një dërshëm, se e, është një përshtypje për mua, për shumë, në është kërkesa e votës, për asoj strukture. Ha. Por, e, në mendjen tonë, socialdemokratve, kjo strukturë është gjithmonë aktuale si të ndihmojmë. E veprimi jonë në fushot është krejtë ndryshe. Na nuk i bojmë ato të tubime si kur që i bojmë kjerë me shumë zhurë, me shumë... Zhur, me shumë të regimin që jemi, që do të bojmë, shumë shpesh e ndërgjojt disa premtime të cilat ju në kundërshtim me ligjin për veqeverisje lokale. Se aty ju në përgjithësi vetanoke, përgjëtësi dërguar, dërguara edhe... E, e keni fjallën njës... edhe për uh, furnizimin me uj që po bojë... Furnizimi prem... po, furnizimi me uj nuk është problemi i Prishtinës, është problemi regional përgjësia e komunës është për rjetin të intervenohet, në rjetin e ujësielësit, kanalizimit, so për burimin, so për furnizimin e ujët është një problem shumë serios, po nuk po thomë që nuk do të inicion Prishtina zgjeve e problemit në kodrë të bodhë cilë është. Zunë një e shari veqe një pytje edhe shumë shkort një përgjigje, jeni duke bërë fushat Prishtinë, keni vizitua lojgje? Kemi vizitu laqe, po jo me, me televizionet dhe me mjetët informimit. Na e kemi në fokus, sot e kemi takimin me sindikatën, se na jemi ofër për drejtet e punëtorëve, për ekonomin informalin në Prishtinë. E ne kemi penzionistët, penzionistët Prishtinës. Shofëm i qëka mui, na me ndihmu ma shumë, të organizojmë diçkat një jetë matë të begatshme penzionistëve. Tjetër është që është e ligjit e penzionëve, po jeta është jetë edhe ma, na mendojmë të gjithë qytetare kanë drejtë për një jetë matë të organizuar. Qoftë rinia, qoftë penzionistët apo punëtorë. Falim shumë për prezencën tuaj. uaj. edhe për ftejsë. Kjo është e të rënga sytë shtatë, unë ju falindroj shumë për përmendjen tuaj, deri të, të hënën, miru pofshim.